I ky këtu për jashta është aparati që kanë të dritave, aparatin e dritave. Është për jashta, në balkon. Kurse, këtu është bombla e gazit dhe gazi gjithashtu këtu, furnella që gatujmë për jashta nana jeme. Kurse, për mu xe, që ku e kena? Soben e druve. Janë dy pleq që me zi mahen dhe të vi dritat, korrenti, dhe me dy frigoriferat vegjël dhe një që xehen, dush që xehet, mu nuk i kuptoj këto njerëz, si ja fusin, si për qefi tyne, korrentin, me pagu dy pleq që jetojnë vetëm. Heri vjen 20, heri vjen 15, heri vjen 30, heri vjen 40, heri vjen 50. Një rrallë i kanë ardhë gati 200.000 lek, i këtë heri kanë ardhë gati 100.000 lek. Janë dy pleq. Këte nuk arriti i kuptoj. Këta milet njerëzish nuk arriti i kuptoj. Për çfarë arsye? Lozin me dy pleq. Apo janë të patakatshëm dhe hajtë si i pagujnë, fusin këta me pelekët e pensioneve që kanë pensionin e madhë. Këte unë nuk arrita kuptoj. Për zote nuk arriti i kuptoj këto njerëz.